Pra, do të bëjmë kujdes edhe me vendet ku zgjedhim të udhtojmë. Duhet kemi kujdes këto masa që tham, pra, sidomos në marrëdhëniet seksuale, sepse tashmë ne kemi jemi të ekspozuar dhe nga turizmi seksual, o, kemi rritje dhe të turizmit seksual në vendin tonë, po vin shumë të huaj. Vin shumë të huaj, janë këto faqet online, Tinder, që, po, njohet, po, takime speciale. Nëse ndjekim rregullat që na kanë thënë mjekët infeksionist në gjatë marrëdhënieve seksuale ose rregullat e higjienës, patjetër që jemi mbrojtur, por nuk është e pamundur, mund të shfaqet edhe rasti i parë. Ka ato shenja siç e tham, temperaturë lartë, janë këto fluskat, le të themi, të mbushura. Por gjithsesi që e bëjnë më të dukshme. E bëjnë më të dukshme që thotë Blendi që ishte pak e panik gjithsesi. Meqense përmendëm pak Covidin edhe virozat që qarkullojnë, duket sikur ka një bindje në popullat që Covidi nuk do të largohet. Dhe çdo formë gripit që ne hasim apo viroze themi është Covid, është një nën variant i Covidit. Në fakt Covidi nuk është larguar asnjëherë. Si në dimër, si në verë u quajt Covidi i verës, po kam përshtypjen që ka qenë më tepër nga media Covidi i verës, se mjekët nuk e quajnë Covidi i verës, nuk është dukur asnjëherë. Ka patur gjithmonë raste me Covid, është me periudha, gjithmonë do të ketë. Është me periudha, erkashtim të rasteve, erbie numri, por nuk është dukur asnjëherë. Ajo çfarë un kam marr informacion, ne duket na kanë skaduar gjithsasia e vaksinave, edhe pse nuk po bëjnë. Nuk kemi vaksina. Qytetarët nuk bëjnë. Momentalisht nuk ka vaksina anti-Covid, sepse jemi në sezonin e vjeshtës, pra ku pritet të ketë një shtim të rasteve, pra, po kemi jo raste, problematik. Kemi raste, po vaksina nuk ka. Është bërë ndonjë kërkesë? Në dijenin time, po ka një kërkesë pranë Ministrisë së Shëndetësisë, duke se janë alokuar dhe fondet, për të siguruar një sasi vaksine, me qenë sa nuk dihet mutacionet që pëson Covidit, si që kemi thënë që ka pësuar disa mutacione, deri tani kemi, jemi ndalur te KP3-shi, nën varianti omikronit KP3 në Shqipëri, nëse do ketë nën variante tjera, por gjithë sasi vaksina duhet të ekzistojnë, thonë mjekët, për çfarë do lloj situate. Po si ka ndryshuar edhe pjesa e mentalitetit? Jemi më të gatshëm për të marrë vaksina tani apo preferojmë një kur tjetër? Në fakt shqiptarët me sa duket kanë hequr dorë nga nuk vaksinohet, nuk ka patur vaksinim. Meqense e kanë kaluar disi më lehtë, omikroni ka shfaqur dhe simptomatik më të lehtë, kanë kaluar si grip, edhe pse ka pasur raste që kanë shkuar dhe në shërbimin infektiv, janë kryesisht ata që kanë imunitet të kompromentuar, thon mjekët, pra që kanë ndonjë sëmundje dhe që po dhe shfaq simptoma më të rënda dhe kanë marrë trajtim në shërbimin infektiv. Po, edhe logjike është, duke qenë se jemi më në mesin e një pandemie globale. Nuk është ajo frika e fillimit. Po, ti s'e ke provuar asnjëherë të virusit, si do reagosh ndaj tij? Unë jam infektuar 3 herë, kam përshtymin, a e vaksinuar para se të 3 herë i vaksinuar. Jo, infektuar 3 herë. Edhe kam kaluar letë, dy herë jam vaksinuar, po. Edhe një Pfizer pasaj që të lëviznim. Por që me koronavakun edhe Pfizer. Se pata dhe vaksinat problematikat e tyre. E di. Kronikat e tua. Jo, nuk rezulton më tani që Pfizer i ka qenë më e mira. Kështu që megjithatë mos tivim debatit të vaksinave sepse nuk e kemi atë për të përhapur panik, por ne nuk diskutojmë dot se cila vaksina është më mirë. Sigurisht, atë kjo është një çështje që po diskutohet shumë në botë. Fjala vjen Mark Zuckerberg i Facebook-ut deklaroi që nëse ne do dinim ato që dim tani në kohën kur ishte Covidi, ne nuk do të kishim bashkëpunuar me shtëpinë e bardhë të administratën amerikane që na kërkonte. Për të hequr lajmet, informacionet që vinin për vaksinën, po e kam ndjekur edhe. Nisë, është një play politik atje. Nëse Trumpi fiton, atë kam një gur këtu që nuk mendoj që mund të hyjmë këtyre debateve sepse ne debati gjerë shumë është shumë i gjerë dhe ha diskutim, po më qenëse ndalem edhe tek po themi tek marrëdhëniet seksuale dhe kemi dëgjuar që ka patur edhe një rizgjim ose një rikthim të disa sëmundjeve seksualisht të transmetueshme. Në informacionet e të dhëna që ti ke, si është situata tani në Shqipëri? Në fakt ky është një alarm tjetër, Rengji. Unë kam intervistuar profesor Aaron Hargen që merret konkretisht me sëmundjet infektive, me HIV/AIDS-in dhe ka një trend në rritje të këtyre sëmundjeve. Ka një trend në rritje, por ka një gap, le të themi, sepse të rinjt nuk shkojnë atëherë kur duhet. Të cilat ka konkretisht Anila? Të HIV-it? HIV/AIDS. Edhe HIV/AIDS ka rritje, gonorea, kanë të gjitha, po, kanë. STD, domethënë gjithë sifilisi, kemi pasur raste me sifilis, po, është rikthyer dhe kemi një
trend në rritje akoma, mos kujdesi të rinjve, masat mbrojtëse që nuk i respektojnë. Kanë turp të shkojnë tek ginekologu dhe te mjeku, të kurojnë edhe. Kanë turp shkojnë të blejnë kontraceptive. Po. Ajo është zgjedhje pastaj edhe për masat mbrojtëse, se nuk duan po. Fillon tek masa mbrojtëse, aty është mang. Të gjitha janë masa mbrojtëse, që nga kontraceptive tek vajzat, më tepër për shtatzanit, por masat mbrojtëse tek po, e kisha fjalën edhe për prezervativet, domethënë të bësh marrëdhënien të sigurta, nëse ti. Prezervativi është mbrojtësi më i mirë në një marrëdhënie. Mendoj që është një mas, nuk është i diskutueshëm. Aty pastaj tash me të panjohur me turizmin seksual që është në rritje në Shqipëri, duhet. Që doktor Ariani thotë që kurba vjen të rritet. Është në rritje dhe është alarmante. Po, është alarmante. Në fakt, e kemi transmetuar edhe në edicionin e lajmeve këtë. Është shumë alarmante sepse të rrit është stigma më shumë. Po, është turp. Turpi pra, shturp. Që po të shkoj tek një mjek infeksionist. Do zhvishem do i tregoj. Nuk është se nuk zhvishem, ajo që më ka treguar, më ka bërë shumë përshtypje, më tregoj po, e vërtet është me të zhveshur nis edhe me që u zhveshën në hotel të ajo zhvishën edhe doktorin, po. Më tregon se si po trajtonte një student të mjekësisë i cili ishte, domethënë në fazë alarmante, nuk ishte shkuar as të vetëm nga stigma, nuk ishte shkuar të trajtonte dhe kjo e bën. Ky ishte studenti mjekësisë, imagjinatori, e që ka lexuar për to, ka lexuar dhe po këta në smundje të trajtueshme, duhet të reagosh. Po ti kapësh në kokë, këto janë të trajtueshme. Nëse i lëmë pasaj këthet në një... Kanë probleme të tjera pastaj, që në riprodhim, shkaktojnë... është një kalvari gjatë. Alma, dhe një pyetje, ndo është e përgjithshme nga kontakti vazhdushëm që ti ke dhe me mjekët, me rritjen e numrit popullsisë, po edhe me qarkullimin më të shpesh të njerëzve. Mund të kemi dhe smundje të reja në qarkullim? Pa tjetër po, asgjë s'është e pamundur tash, po me... sepse ata që na vijnë që nga vende që kanë një smundje që nuk është në vendin tonë, janë infektive, jo vetëm kjo, edhe ushqimet që konsumojmë, ndotja e ajrit, pra shumë faktor. Ndotja e ajrit, mjedisi ndikojnë më tepër tek smundjet kronike, kanë rritur problemet smundjet tumorale, për shembull, kanë një trend në rritje të frikshme, le të themi. Smundjet mushkërive, më themi. Mushkërit, po, kanë një rritje të frikshme. Përdorimi i alkoolit edhe diabeti që është gjithashtu një. Me këtë përdorimin e alkoolit edhe kjo ka pas një trend në rritje. Blendi janë shtuar shumë jeta e natës, pak favor me gocat që po pinë gjithmonë më shumë. E, kjo është një alarm tjetër, drogat. Me vajzat adoleshente, të cilat po thuajse po drogat. Po thuajse po kapin numrin e djemve në konsumimin e drogave. Dhe këto janë një këmban alarmi për të rritje që po do kemi dhe së mundshmërinë që do na shfaqen. Sepse ndikojnë edhe në sistemi nervor, tek truri, janë një mori së mundjesh që shkaktojnë për shkak të alkoolit, të digjinore, nuk e kemi fjalën për këtë. Po, jo, batutë pa vend, po. Tashmë nuk është e bukur ta dëgjosh. Do lën shkollën se po ju futa asaj rrugë, bëhet e vështirë që të krijosh një. Ke takuar nga afër ndonjë nga këto vajza? Në një rast? Unë nuk kam takuar sepse vajzat që adoleshente janë në nisje, pra nuk është se kam takuar prindër, për shembull, që janë të shqetësuar. Janë shumë të shqetësuar. Po cila është më e vogël, për shembull, që realisht ka habitur, ke thënë? Në shkollë nënvjeçare, një prind më tregon, është dhe mjekë në fakt, më tregon se si vajza i tregonte që moshatarët e saj konsumonin për ditëlindje, e nisin me kanabis, por shumë shpejt ato krijojnë versi. Ose një mjek tjetër më tregon se si çdo javë e mbante në kontrol vajzën e tij duke i bërë testin e urinës, sepse nuk mund t'i ndalojmë fëmijët tanë të shkojnë në një party, absolutisht jo, se nuk do t'i ndajmë nga pjesa tjetër e shoqërisë. Duhet t'i kemi edhe social, pra. Por se si ai e mbante në kontrol vajzën e tij e pyeta, unë kam dy djem dhe sigurisht jam e shqetësuar se si do t'i mbaj larg, sepse është kthyer në trend tani Enxhi. Dhe më thoshte që çdo javë ja kam krijuar edukat që në vogëli se kur rritet nuk të pranon më, bëj testin e urinës, më mirë që ta kap në kohë. Po. Kur del që ka provuar, sesa ta kap kur ka krijuar varësi dhe nuk kam çfarë të bëj më.